të dashurit e mi, vëllëzër dhe ju motra. Shumë kam pas problem për cilën te me u përcaktu sëtë, për të folë. A për të folë për 5 e për 6 marsin e popen e prekazit e të ushtrisë shlerimtarët Kosovës, a për të folë për 7 marsin ditën e mësusit, a për të fol për te të, të marsin ditën e nënës. U përcaktova për t'i për përmend të gjitha në këtë gjumë. Se unë ju besoj që 365 ditë janë të nënës. Unë besoj se 365 ditë janë të mësusit. Unë besoj se 365 dit janë të atyre që dullën shkaut për balë dhe në esalën lirien. Të do shurit e mi, kjo dit apo këto dit e 5 dhe 6 marsit është një sakrificë më e madhe që ka ndodhë në historinë moderne. Gjithëherë unë edhe ti kur do pësohemi, nëse të dëshirojmë të forcohemi, ta shiqojmë dhe të këthejmë nga familja dhe mjasharit. Gjithmon neve, kur kemi përqarje dhe nuk pëmuj me u bashku, të kthejmë kamerat nga prekazi. Gjithmon neve, kur për i humbë mi shpresat për jetë, kur për i humbë mi neve shpresat për jetë, Ta shiqojmë besarta jasharin e cila ishte dhe dhëtë vjeqare në adit ku gjithë antartë e familjes ju egzekutun në formën ma që njerëzore, besarta shpëtoj. I preke të gjitha trupat, fizikat, kokat e antarve të familjes mos përgjëj në nja të gjallë, mirë po besarta shpëtoj sepse u vërtetu fjala e gjyshit të saj, i cili i thajke djemve, një pavë dhe mbesave, bjero, nëse e gjelin e kemi mocë. Një ropë shpi kemi me dhonë jetë për një moment. Nëse e kemi e gjelin mocë moshatorë, që na i ka shkru zoti për një moment, me dhonë në shpirt. Krejt familja kemi me dhonë në shpirt. E ju vërtetu, pa i ka qenë hoqë, a e ka kryon me dresen e ka kryon. A e i motivoj ke familjartë për një gjë të këtilë, sepse caktimit Allahut ati që u shmi falë, nuk mundët me i ikën askush po edhe atëherë ku kretë antartë e familjës u ekzekutunë, besar të shpëtëj. Jo që ata armisht kanë pos dëshirë të aloj një pasarës të tyre, mirë po ka doshtë i modhë dhe Allah me lonë shenjë para mbor njërzimit, se po ka qenë në mesin e tyre të gjitha, apo të gjithë një ka ka plumi, mirë po atë nuk e ka ka as një plumi dhe as gjë do të të njajshme. Të doshurit e mi, vlëzër dhe ju motra, do t'i kujtojmë, po dhe t'a jetësojmë amanetin e tyre. Nuk do t'a lafdrohemi dhe për ditë të caktume. Nuk do t'i përdorim për përfitimet tona personale. Po do t'i qmojmë, e vlerësojmë, e nderojmë, e të bojmë dua vazhdimisht dhe të marrë më se aty asaj familje dhe atyve njerëzve i gjithë populli shqiptar i kemi hakë se Allahu i ka bon shkaktar se bep, që unë edhe ti me folën lirë shumë sëtë në këtë ditë marsi 2020. Të do shurit e me, pika dytë, kur bota islame ka haruar dhe ka nashkaluar dijen të diturin dhe respektin për mësuesin, neve kemi mbetën bishti i botës. Kur një ditë besimtarët e ndërëjshin e vlerësojshin, dijen dhe të diturin, kanë qenë koka e botës mbarë. Të do e me, arsimimi është njëra ndër shtyllat më të forta të një shteti. Shtetet e zhvilluara kanë bërë plane për 60 vite për arsim, kurse neve po dështoj me kolikull, e do të ahjekmi, e do të abim një tjetër, e do të bëjmë diçka gjdo gjë po jetë, vetëm duke i provu e masa e trit dhe trejat e tona për gjdo dit për dështojnë në format e mësimdhanjes dhe në format e mësimdhanjes. Të dashurit e mi, neve kjo islam nga ka mëzu se një shkoll e fort ka me prodhu një gjami të fort. Një shkoll e dopt ka me prodhu edhe një gjemot të dopt edhe një komun të dopt edhe një ministri të dopt, edhe një polici të dopt, edhe një ushtri të dopt, edhe një gjukat të dopt. Kërejt bazamenti, a shkolla. Për neve muslimanët, për nga aspekti vlerës i dijes, ki e kemi shkollën, dhe ata duemi me forcu. E këto mesaje, po kam dëshirë në pikat të shkurtra me i përquen në këtë ditë gjumaje, që mi ju dhonë mësemë, edhe atyve shkollarve, edhe atyve mësimdhënësve, se na jemi të kthill, na ju dojm, ju vlerësojm, ju ndihmojm, ju përkrohemi, ju çmojm, spoku ju mos na ofendoni. As gjë tjetër nuk po kërkojm për momentin. spoku ku mos na ofendoni. Të dashurit e mi, arsimimi ka katër shtylla. E para, mësuesi, plan programi, nxënësi dhe menaxhmenti në dy prej këtyve kemi akses edhe unë edhe ti. E para, me prodhu mësus të mirë. Na, me ditë me qmus mësusin, me respektu dhe me nderuan populli mësusin. Dhe dyta, në zonë gjithashtu ashtë në dorën tonë, sepse ashtë fëmi yni, ashtë familjar yni, dhe neve jemi ata mësusin që mas pari edukatën dohemi mja dhonën prinderore, familjare, para se me quen të në shkolla. Të do shurit e me, institucioni mësusit është rënu atëherë kur shoqëria e ka humbër respektin për të, jo vetëm zonësi, pa e ka humbër në respektin për mësusin edhe shoqëria. Thmi të tunë, para se me shku të mësusi, kanë qenë një herë të kënejë, dhe janë rrit në në edukimin tonë. Të do shurit e me, një prind e dërgoj idealin për me mësu privatisht, po flasmi për një kote lasht, privatisht e dërgoj në zonë idealin me mësu të një mësus. Shkoj një ditë për të vizitu, mirë po u habet, e po idealin e vetë duke ja la kam të mësusit. Edhe si prind, du të me reagu, Une nuk ta kumpru djalin më të pastru tyje, Keni pasat edhe në shkollë mësuesi i thotë nzon se çeni dy era blema, llaki të koç ja të bord. Shka prat pikë tim mësuesi. Duhet më reagu prindi, më një herë duhet më reagu prindi. Mirë, po ky prind shumë i formuar, shumë i edukuar dhe i tha: "Birim, më lejon mua se ky është njëri i madh, ky është njëri i ditur. Ky meriton respekt, mas pari pe i prindit, ju për i teje. Dhe del dhe filon duke ja lo këmbët. Dhe në fund i tha, unë dëshirova, mas më të nënqmu, para fmi ju tim, që aj me dit, që edhe baba që shtu, po e respektoj ka mësusin. A ma unë për këtë pun nuk ta kumpru. Më të blejë ty cigare, qaj, më të blejën ty nuk ta kumpruen atyë. Mirë për ta kumpru që ti me i dhëmë dituri e vlatë ditim. Sot një pjesë e prinderve po binë në këtë provim, nëse ka ndodhë një mos marveshje mes prindit edhe në zonësit, prindi ka punën në kra e në shkullë mrena. Fizikisht nuk kryon këtë punë dashurit e me. Me marveshje, edhe aty ka drejtori, edhe aty ka administrat, edhe aty së qarohën gjërat, jo dhe thot nuk shkon të lava, po mund do të thënë ai nuk ka gabuan, mirë, po nuk duhet me shku për me i kryejnë esapat me ta fizikisht. Të dashurit e mi, shiqane nivelin e shumë prindërve që po bin do thot në këtë nivel ju edhe është këndshëm. Të dashurit e mi, një mendimtar i madh i Islamit kishte shumë respekt për mësuesin e një ditë e pyeti dikush, "Tha pse po ke respekt më shumë për mësuesin sesa për prindin tënd?" Tha se baba im ka qenë sebeb, ma zotit më më në këtë botë. A mësusi ashtë sebebi, por une që une me jetu jetën, e kësoj bote dhe me fitu gjenetin e botës tjetër. Të doshur i temi, Allahu në kuran thot, jërfa'i Allahu lëdhina amenu minkum, o lëdhina u të lëjil me Allahu dhul gjelal një pjesë të njerëzve e ngrit, e qman, e vlerësan, e atyve që ju ka dhonë dituri, ato janë ngroda të larta edhe në këtë but, edhe në butën tjetër. Të ndoshurit e me kontrasti më i papranuar është se zote e ngriti atë, kurse njerëzit nuk e shmojnë dhe nuk e vlerësojnë mësusin. Nëse zote ka privilegju të diturit, që ka në mbetët neve, pse mos mi privilegju ata? Nëse zote i dënë të diturit, pse na nuk i dojmë të diturit. Ne i vedohemi me respektu institucionin e mësimdhonsit e te na thujnë, ka të li farë be o gjëfene, ka të li farë po, na këtu nuk po flasmi për individ, na këtu po flasmi për titullin. Na këtu po flasmi për titullin, s'po flasmi për individ. Vëllëzër dhe motra, aja që e ngritve dhijën e shoqërisë islame, është thonja Muhammedit a.s. Tre persona nuk i nënqman përvec se hipokriti, përvec se munafiki. Kush nuk ja vjep këtyve tre personave respektin, aja është hipokrit, munafik. Tha e para, dhu shejbetin fil islam të moshumin, të vjetrin. Kush nuk e respektoan, aja është munafik. E dyta tha, dhu ilmin, ati që e ka dhunë zotit dituri, kush nuk e qëman të diturin, aja është munafik, dhe trejta imamën mëksit, imamin apo prisin e drejt. Këta tre rujnë shoqërin, janë fundamentet e shoqëris, janë shtyllat e shoqëris, një mendimtar këshilën të nëzonset, duke i thonë, ullu me pronarët e të dhe, me të diturin, dhe shëqërohu me ta, sepse Allahu dhul gjelal, ja vërin gjallë zemrat kur të rini me të ditur ashtu qyshe rin gjallë tokën e thot shiu që bjen prej qilit të doshurit e mi një orë me nejt me një të diturin në islam është barazi sa me nejt tëllët vite me një ignorant. libri par u shtyp nga kalifi musliman ati djetarit që nuk e kishte atë letër moderne që shë posedojmë ne me kualitetin e sotit, ja peshoj në peshore të arit dhe sa so erdëran libra, a që ja pagujti në vlerë të arit librin. Të do shurit e me, Muhammed Ali Salatu Sram thëjke, jetë të duke i ditur, e mos u bën u rejtës i të diturve, se nëse bësh u rejtës i të diturve, ti e shkatërrimtari i parë i shoqërisë. Imam e Buanifi thoi ke shoqërimi me ignorant është dënimi më i trishtushëm. Një mendimtar i mësoj ke nxën se si duke ju thonë, mësohuni të bëheni ndëgjues, mësohu të bëhesh ndëgjues i mirë, mos ja ndërpre as kujt fjalën. Vetëm i dituri ja ndërpren do thot dikun fjalën. Ka marr pjesë një herë me një dart të një dekanit fakultetit tema atje, ku studiojshë, i cili ka pas dy doktoratura vetëm në Angli, e nja do thot në vendin e vetë, për deri sa i përna fletë, i erë djali dhe i qëndrejt e supët 15 minuta, deri sa e ndërprejt i fjallën, tha babë, o më falë që po të pengoj, zavendës ministri arsimit, është duke të prit e dera. 15 minuta, Zavens Ministri i 27 milion banurve është duke të pritë të dera, nuk e ndërpreti. Këtu të na, një pjesë të qëqërijës, më konë në fjalimi akademik. Shkencorë duke mojtë, aje hopë derën dhe thëtë, u zgjithë ljupë, o burë. Dujuar ma nuk më nëshë më këthu në temë ku e konën. Neve kemi nevoj me pas edukat të ndëgjimit, sepse kush ndëgjën, aja është vërtet i shkolumë vërtet është i edukum. Tha i Muhammedi, i këshilaj mësim dhënësit, mësani dhe mës trajtoni me vrajshdësi atë që e mësoni. Një hoqë tha i ke, i qoftë halal, mës i qoftë halal kur mundi mësusit ati në si që nuk përparën ma shumë se sa une, apo ma shumë se sa mësusit që e ka mësuhën. E islami shumë e ka qmu diturin, sa që pas luftës e bedrit, urdhëroj ke, rop kishte, tha ju jeni të lirë. Gjdo njoni për juve nëse javë mëson dhëtë personave, shkrim ledzimin, ju jeni të lirë. Ja, rop. Ropënien ja ka fol, nëse javë mëson dikujna shkronja, të mësim ledzimin. E ka thonë profeti Muhammed, a i cili më mëson një shkroni muhe, unë jam rop i atina. Vlera e mësusit dhe prindit, i dërgoj i ngrit ke kështu dy gishta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Është një shembull praktik njëri nga prisët musliman, Halif Mensuri, i cili me rastin e armpushimit me carin e Konstantinit e kishte kushzu, nëse do në armpushim, mu me i pruan krejt bibliotekën, shka e ki greke, Krejt më masjel muhe që na muslimant me e ledzuën, unë e ty t'jap armë pushim. Ako gjomat bukur ma gjigonte, se sa kjo, të doshurit e mi, po e përfundoj për mos me zgjatë më shumë, me tri thonje që i kam përzgjedh, për mësusin, për dijen, për vlerën, e para, me gjakun e dëshmorit, me gjakun e në dëshmorit, mbrohet dë vatanit, me njyre në mësusit ndërtohët vatoni. Arma më e fuqishme në liri është lopsi. Dhe e treta, ardhëmëria e një popullit që ndisët me shkronja. Ardhëmëria e një popullit që ndisët me shkronja. Vetëm të ditur, kemi me përparu vetëm pjesë të shkollës të libri, të mësimit, të studimit, të magistraturës, të doktoraturës, të bibliotekës, neve kemi me prosperu. Vetëm kështu, këti poplit kemi me akthu identitetin. Vetëm kështu, këtë popl kemi me forcuën. E kondër ta, vesh kemi me edopsuën. E Allahu na përdojnë për kajrë dhe për të mirë. Alhamdulillahi Rabbil Alemin.